الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. ثم أما بعد، تداشر جماتلي فلزر بسمتار مليني تيو برشندست جذة ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elus Allahun e madhnuar, i cili është i vetmi Zot Xhelle Xhelaluhu, i cili është i vetmi krijues, i vetmi furnizues, i cili subhanahu wa ta'ala është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. Nuk ka Zot tjetër posti subhanahu wa ta'ala, është i patmeta, është i gjithmonshëm, është i plot fuqishëm, është i gjithpushtetshëm. Allahu Dhul Xhelal, si Allahu nuk është askush. Prandaj i lutemi dhe i përgjerohemi mëshirës e ti, rahmetit ti, dhe i kërkojmi ndihmën e ti që të na përkrah dhe të na mbështet në rrugtimin ton, në mënyrë që ti të kalojmi çdo sprovë të jetës kësaj bote, natën e varrit dhe ditën e kiametit që para ti një ditë kena me dalë. Vëllezër të dashur, bëhuni mëse të bindur se në këtë muaj të bekuar, në këtë muaj të rahmetit, me lena Allahut, do të flasim me të gjitha ato kapacitetet tona të cilat ne i posedojmi me lena Zotit të madhnuar, për fitorët e një pasnishme që i gëzuan muslimant në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pikrisht në muajin e shenjtë Ramazan. Për shkak se muaji i shenjtë Ramazan, vëllazën, është edhe muaji në të cilin Allahu Azza wa Jalla i gëzoi musliman. E gëzimi më i madh i muslimanëve në muajin e Ramazanit pikrisht ka qenë fitoria në Bedër. Prandaj dje ishte dita e 17 e muajit të shenjtë Ramazan, e me ditën dhe datën 17 Ramazan ka ndodhur një betejë e cila llogaritet në historinë islame betejë e parë, e cila kjo betejë i ka dhënë temel të fortë fesë tonë, fesë islame. Sikur në këtë betejë runa Zot të dështonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe në këtë luftë ta humbte luftën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do të kishte në fytyrë tokë muslimanë të cilët do të adhuronin Allahun e madhnuar. Prandaj pikrisht pse ndodhi kjo fitore e muslimanve në muajin e shenjtë Ramazan, e bën hala ma interesant dhe e bën hala me interesim ma të madh musliman me adhuru Allahun dhe me njoft Allahun dhe me ditë se Allahu Azza wa Jell është i plot fuqishëm subhanahu wa ta'ala. Edhe Allahu Azza wa Jell bën mrekullina, dhe Allahu Azza wa Jell do t'ju ndihmoj muslimanve deri në ditën e kiametit nëse muslimant i përgjigjen urdhrave të Allahut fuqiplot. E pikrisht ndodhi kjo të dashurit e mi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin e dytë sipas kalendarit hijri, ku ndodhen tri mrekulli, janë tri ngjarje që ka ndodhur vitin e dytë sipas kalendarit hijri, na jena vitin 1434 sipas kalendarit hijri. Anë vitin e dytë si në basë kalendarit hijri ka ndodhë tri ngjarje madhore, të cilat derin ditën e kiametit këto ngjarje i përcjellin muslimant, dhe derin ditën e kiametit me këto tri ngjarje muslimant kanë qka më umbur edhe kanë qka me marë yrnek njëtën e tyne. E para, vlazën të dashëm, e para që ka ndodhë në vitin e dytë si në basë kalendarit hijri është ndrimi i kiblës. Muslimant deri në vitin e dytë sipas kalendarit hijri, në krye me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, namazet i kanë fal ka Jeruzalemi, i kanë fal nga Kudsi Sherif, do më thonë i kanë fal edhe duke qenë pejgamberi alaihi wasallam në kohën e Mekës, e ka fal namazin, është drejtu nga
xhamia Kudës së Sherifit që sot fatkeqësisht është ndur te jehudive. Në vitin e dytë, sipas kalendarit hijri, Allahu Azza wa Jalla ja plotson dëshirën pejgamberit vet. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përmalluar që populli vet e përzonin nga vatani i tij. Edhe kemi thonë sa herë që nuk ka popull në botë që mundet me ja besu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se si ka vujt dhe si e ka përjetu me u largu prej vatanit vet se sa na shqiptarët. Sepse para 14 vite Serboslovina dëbëj me dhunë nga shpia tona. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë thellësisht i tmerrum, thellësisht i shqetësum edhe tepër i mërzitur kur ka dalë prej Mekës së Bekuar. Edhe të njëjtën ku, edhe me trup tash nuk është në Mekë, por 17 muaj, disa dietar thënë 18 muaj e ka falë namazin kur ka dalë në Medine nga Bejtul Maqdisi, pra nga Xhamia Kudsi Sherifit. E ka falë namazin pejgamberi alajhissalam, por para çdo namazi e ka çu kokën lart në qiell dhe ka lutur Allahun: "Kur o Allah do të më gëzoj çiftyrën time me kthy kaçabja e madhnume." Nga kjo kibe që na sot falemi. E miliarda musliman e falin namazin edhe drejtohen ka çabja e Bekuar. E ka ndodhur vitin e dytë sipas kalendarit hijri. Kjo është ngjarje madhore, gëzim i madh për krejt muslimant deri në ditën e kiametit. Sa herë që quhem dy recate namaz me i fal, ti duhet me ditë vllai dashur se pejgamberi alayhi salatu selam përmise 12 vjet, disa thonë 13 vjet, disa thonë 14 vjet, e ka lutur Allahun 14 vjet ka prit pe Allahut. Allahu me amunësu më falë ka qapja e Bekuar. Së është vendi më i Bekuar në fëtyrë toke. Vendi cilin e ka beku Allahu Azza wa Jalla. Kështë ngjarja madhore. Ngjarja e dytë është agjerimi më i shajtë Ramazan. E agjerimi më i shajtë Ramazan të dashurit e mi është kë muajt në cilin jemi na. E ka ndodhë pikrësht në vitin e dytë si mbas kalendarit hijri. E ngjarja e tretë madhore që e ka gëzu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është vëllazër të dashur lufta në Bedër. Lufta edhe goditja e madhe që është dhënë Ebu Xhehlit dhe aleatëve të tij. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabët duar thot prej Mekës. Edhe e ka kallzu Ebu Bekri, thot vojnë që ka bo pejgamberi alaihi salatu selam, kur ka dal prej Meke, që i gurë i dru, i ka shti në gjuna të kojnë pejgamberi sallallahu alaihi salam, që është të ma bënë mu, me dal për vendit tem, për qabës Bekuar. Nuk kam paramendu pejgamberi sallallahu alaihi salam, që do t'i vje puna me elishu qabën e Bekuar. Edhe të dashurit e mi, Allahu Azza wa Jalla ja mundsoi pejgamberit alayhis salam me shku në Medinë. Kur ja mundsoi, e themeloi shtetin e parë në fytyrë turke, Islam në Medinën Munawwara. Mirpo në Medinë nuk jetonin vetëm muslimanët. Në Medinë jetonin dy fisë të mëdha arabe, Aws dhe Khazraj, të cilat përmise 600 vjet kishin luftra me zveti, vrasje edhe këtë në ndikimin e jahudive, sepse jetonin në Medinë dhe jahudi. Pejgamberi alayhis salam u ballafaqua me këto lloj probleme. E para është dashur me i bind këto dy fisë me u bë musliman. Është dashur me u bind këto dy fisë me u bë musliman. E dyta, këto dy fisë është dashur me i pajtu me zveti, që nuk ka akt më të madh në fytyrë tokë se njëri vllaut më afal për rizet Zotit. Më afal nëse është nevoja gjakun, nëse është nevoja kabahatin, nëse është nevoja më afal ndonjë mosmarrveshje, vetëm për rizet Zotit, jo për ndonjë shkak tjetër. Edhe këta u çun vrasjet që i kishin me zveti, ja falën Allahut Dhul Xhelal. Dhe hyni me zveti dashuria edhe mirë kuptimi deri në ditën e Kiametit. Lidhi kontrat pejgamberi alayhis salam me arabët cilët jetonin në Medine, por nuk e pranuan islamin.
lidhi kontrat me palën e tretë cilët ishin jahudi, që sa herë që do të sulmohej Medina, atër të gjithë, pa morë parasysh besimet e tyre, të gjithë do të mbronin Medinën nga sulmet e jashtme. Tash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pe fillon jetën e re në Medinë, si burr shtetas, udhëheqës, pejgamber, komandant ushtrie, edhe të dashurit e mi, qashtu e ka pozitën strategjike Medinja, që me kasit gjatë dimnit kanë bo tregti prej Meke, kanë shku në Jemen, se manë zet, kanë morë malë dhe kanë shitë në Meke, kurse verës klima me e butë në Siri e në Sham, kanë shku në përmjet Medine, e kanë dalë në Siri me morë malë dhe mu këthy. Tash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, asë një loj marveshje nuk kishte me kurejshitet. Kurejshitet e kishin për zonë me kejt qka ka, kejt pasunin, me shpia, me mylk, me kejt qka kanë posë muslimant, kurejshitet ja kishin uzurpu, ja u kishin tjetërsu prunat. Edhe me të drejt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tash mo nuk keni të drejt ju kurejshit me kalu ka shteti jem, këtu une jam. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, deri sa u leju lufta në rrugën e Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhënoi deri në 7 ekspedita, 7 patrullime, me patrullu kufit e Medinës edhe me njoft njeriu edhe shteti, edhe sot e kësaj dite ekziston kjo e drejtë ndërkombëtare që do duhej me u zbatu, mos të preket asnjë pjesë e trullit dhe territorit pa lejen e banorëve dhe shtetit përkatës. Dhe këto rregulla vllazni sot respektohen, këto kanë ekzistuar edhe në të kaluarën. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja u ndërprejti rrugën. Nuk ka fa me kalu. Ju tham keni vëra, më keni masakru, më keni dëbu, me dhunë në shpia tona, na i keni uzurpu, pasurit tona, na i keni plaçkit. Qka prit një jo me kalu ka shpit dhe nga hunë të tona? Nuk ka fa me kalu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këto fa do duhe mu vendos regull dhe legjë. Edhe të dashurit e mi, Ebu Sufjani me një karavan prej tregtije, të cilin e kishin pregadit me kaset atë shumë me pasuri dhe materialet prej më të ndryshmeve. Thuhet se deri në 50.000 dinar ari kanë investu në atë karavan, që nuk një historia asoj kuhe, karavan më të madh me ushqime dhe me mallra, të cilat dedikoheshin, kryesisht dedikoheshin për në Mekë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhënoi shokët vet që do dalim në patrull në kufit e Medinës, që largohet vendi quajtur Bedër, 150 kilometra larg Medine. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka dalë me qëllim e luftu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dalë me u kallëzu se unë tash kam shtet. Unë kam ushtri, uaj aroni jam. Deri djem ke vrojem, ke myt. Deri djem ke luftuem, ke plaçkit. Tash e tutje, tjetër kohë kënuhet këtu, o, Abu Jahl, tash e tutje në ryshek, kena mu këshyr. Nuk ka dalë për me luftu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse, thëjnë djetarët, nuk ka dalë, se si kur kish dalë me këtë qëllim, nuk kish dalë me 315 vetë. Po ish dalë 100% ma shumë. Edhe vetëm dy kuaj i ka pos, edhe nuk ka pos tjetër numër, dhe të thëtë, të armatimit, te për të letë në asoj kohë, te për primitiv të asoj kohë. Nuk ka dalë për me luftu pejgamberi a.s. Mi për vlasni e Busufjani ka qenë njëri shumë strateg, i cili ka qenë në anën kureshetve, i cili ka qenë njëri prej prizve të kureshetve. Ka edhe në atë kohë vlasni, jënë siguru karvanët me siguri. Derin 50 bura të armatosun derin dhëmbë, kam pos detyr me kontrolu vijen e udhëtimit, mos dikush do ta pengoj karvanin. Dhe atër të dashurit e mi kanë ardhur informacionet e Busufjanit se Muhamedi ka dalë në Bedër me shokët e vet deri në 315 vjet. Nëse ju nuk e ndrëni lëvizjen e juaj, rrugëtimin e juaj,
Muhamedi do ta pengoj karvanin. Atëherë Ebu Sufjani qën letër e Buxhelit, edhe qën një postier me të shpejt, thot, nëse sot nuk e mbroni pasunin e juj, nga Muhamedi dhe shokët e ti, pasunia juj, edhe këtë qka keni ju, investu në tregtin dhe biznisin e juj, do të merë fond. Atëherë Ebu Xhehli vendos me i dal pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe thot ja sad ja kur asnjë familje nuk u xhan mu tërjek prej kësaj beteje. Po pejgamberi s'ka dal me luftu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dal me patrullu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dal me veshgu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dal nuk ka dal për qëllim të luftës, se nuk ka qenë i gatshëm. Por ka dalë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, veç me i kallëzu, se deri sot ju keni lëviz lëshëm ka Medinja. Tash Medinja ka zot shtëpie, o vëllaja. Tash Medinja ka shtet, o vëllaja. Duhet rregulla. Këtë ka dashme ja u kallëzu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po del bashkë me shokët e tij në Bedër edhe u mobilizu shpejt ushtria armike deri në 1000 vet. 1000 vet me armatimin më modern të asaj kohe, po i dalin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Sufjani pasi që e vreti se s'ka mundësi me shpëtu karvanin ndryshe përveç se me ndru rrugën, nëse deri dje i ka rënë nga rruga e Bedrit, tash do t'i bim nga rruga e Bregdetit. Dhe këtë ka ndru rrugëtimin e Ebu Sufjani edhe pas kësaj strategjie shumë të thukt edhe shumë të qëlluar Ebu Sufjani e shpëton karvanin e ti tregtar dhe të biznesit edhe e largon nga rrezikshmëria 100% edhe e te i kalon rrezikun edhe i qën letër e Ebu Xhehlit thot kthehuni thot se karvani ka shpëtu nuk ka nevoj me bo gjakderdhje se edhe pse ata janë musliman ata janë bit dhe vlazën e tonë edhe nuk kemi nevojë na me luftu me ta. Nuk është koha me luftu me ta. Ebu Xhehli nga arroganca e tij dhe nga mendjemadhësia e tij thot ja sad ja kur, edhe i drejtohet Zotit me një lutje, edhe pse nuk e ka besu, por e ka besu vetëm si për krijus, se mushrikët në kohën e pejgamberit alayhis salam kanë thonë se si botën e ka kriju Allahu. Por nuk i kanë bëj ibadet Allahut. Çto është ajo vija? Shirk i kanë bëj, se i kanë rënë në sejdë gurit e drunit, e kanë pas ata idhuj tjerë. A për krijus e kanë njoft Allahun. Por kjo nuk mjafton të dashurit e mi me shpëtu për i gjenemi, me thonë veç Zotë e ka falë dy jenë, nëse nuk e adhurojmi dhe nuk e falenderojmi dhe nuk i largohemi shirkut. Edhe të dashurit e mi, thëtë e Ebu Xhehli, sot thot ka mu dash që thot e na populli shopi për i sheqerit. Ai cili thot po pretendon që është pejgamber, ta shikojmë thot se kush ka me fitu. A ai thot a une. A ka me fitu thot ai cili është ma i dashur te Allahu a une. E do ta vrejmë thot se cili është fitori ati. Sa i ka mendu se fiton ai cili ka armatim ma shumë. Ai ka mendu se fiton ai cili ka mundësi ma shumë. Pasuni ma shumë, pushtet ma shumë, ai cili ka forcë ma shumë, e ka harru se forca e fitores nuk vije nga pushteti i hekurt dhe nuk vije nga pushteti i fuqis dhe armatimit. Por forca fitores vije vetëm nga imani dhe lidhja e mirë me Allahun e madhnuar. Atër të dashurit e mi, kanë dalë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha shokëve të vetë. Allahu Dhul Xhelal mu ma ka përmtu njënën prej dy fitoreve. Ma kanë përmtu njënën prej dy fitoreve. Ose, dhe gjoni me vëmendje, ose, thot, ma ka përmtu, ose karvanin, ose fitoren betej. Unë nuk kam dalë për këtë qëllim. Mirë po masi, Allahu i madhnum, me privej nga kjo mundësi, thot ma kemi met me disë rrugës. Se tash të dashurit e mi kur vëndës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Bedër, ushtria me ka se rrëthë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për minimi veti kish me vete Ebu Xhehli. Edhe nuk kish
Kur farruk dalje me dal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A dini pse vllazni? Një njërën për arsye pse nuk kesh mundësi mu të rjetë për i beteje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse si shdalë për luft, do të ishte turpi madhë, edhe do të ishte dopsije madhe, edhe do të ishte vërtet goditje rëndë mediale për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur të ishte të rjek, sepse fisë tjera arabe do të ishin forcu edhe do të thoshin se na do të ambysum Muhammedin, edhe pastaj me kasi do të thonin kur ke puna një matë forcat, Muhammedi me ushtarët e vetë u largua, tash neve kjo na bën me dije se na imi në gjendje me shku edhe në shpit vetë atje në Medine, edhe në pragun e shpijat vetë me mytë pejgamberin alehi salatu selam edhe muslimantë. Prandaj nuk ishte shansë teorike pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të rijek. Edhe e mbajti një mbledhje konsultative ad hoc me shokët vet i rrethuam, edhe ju tha shokët vet, nuk ka rrugdalje tjetër burra. E di që jo ensart ma kanë dhënë besën, më mbrojt mu vetëm në Medine. Unë nuk kam marrveshje me shokët mi që me pas luftë dhe ju mu mbrojt mu jashtë a kufive të Medines, sepse kërë e kishin pranu ensart pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe muhaxhirët kërë i kishin pranu, në marveshe ka qenë në Medine, në Meke, para se me shku në Medine, që ty të mbrojnë anë aty vetëm në kufit e Medines, jashtë a kufive ty nuk mundu me të mbrojt. Subhanallah. E pejgamberi alaihis salam dhe sa me veti ka pas muhaxhir në luftën e Bedrit 69 vjet veç. 69 315 minus 69, kush e din matematikën shpejt, do të thon 250 vjet. 250 vjet janë kon komplet pe ensarve, Aws dhe Khazraj. Tash a luftohet me 69 vjet, me 1000 vjet. A luftohet? Runa zëtë ensartë me thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Në atë me ty nga morë vesh në Medine, kushtë sënëman të mbrojna. A se nga morë vesh 150 km largë me ty me të luftu. Me të mbrojt luft kunder Mekasve. Pastaj Mekas kanë pos fuqi dhe kanë pos autoritet krejtë gadishmë dhe në arabik. Atër pejgamberi sallallahu aleyhi sallam tha, që ka pëthoni e shokët e mi? Urnani, se Allah i ka thonë Kur'anu më shawir hun fil emër, konsultaj ata, pyti ata, meru vesh me ta, mos u gotë me morë qëndrimet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për i pretë, që për thoni jo? U quë Ebu Bekri, si Ebu Bekri, dore djathë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. U quë Omeri, si Omeri shpata dinit islam. U quë Miqdad ibn El Hishami radiallahu ta'ala anhu, i cili ka qenë prej muhaxhirëve, i cili i tha pejgamberit alayhis salam, o pejgamberi Allahut, na jemi shokët e tu, nuk jemi sikurse shokët e Musës alayhis salam, cilët i kanë thonë Musës, shko ti me Zotin tënë luftonë, apo rina që tu po këqyrum, qysh Zotin me ty po luftonë kundrejt armikut juaj, por na jemi shokët e Muhammedit alayhis salam, cilët besën ta kemi dhonë, nëse ti na thu se këtu du të me dek, tonë që tu kena me dek. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thau në këtë përgjigje për juve e di, si kur dështë me thonë, se na nuk kena ka me shku, këta na kanë përzonë, na nuk kena ka me shku, na imi të largumë, ashtu kështut përzonën për i venëve tëna. Po unë po lypi për i këtyne burave me cilë kam marveshje. Atër i me që më ka qenë Saad ibn Muadhi, i cili kur ka ndru jetë që për Saad ibn Muadhi, vlasni arshi Allahot është dridhë, për mi 70.000 me loqë kam prezentun gjenozën e ti, ja kam falë gjenozën. U që Saad ibn Muadhi tha, o pejgamberi Zotit, ajo besë të sile ta kena dhonë ty në Meke, që na kena me të pranu shpia tëna, e kena me të pranu në vatanin tënë, e kena me të pranu dhe gjithë shka kena me sakrifiku për hirë tonin, aja besë është valide dhe në ditën e kiametit. Ti nuk e din sa të sinqert jemi na, ti nuk e din se sa të rima jemi në luft, ti oj dashur i Allahut, jemi aty ku jeti. Nese ti thu, mi mësy detit, cilin pas 150 km këshin detin e zi, na do të vimi pas teje, më falni, detin e kuqë. Nëse ti thu me mësy detin,
na do të vimi pas teje. Nëse ti ndeti, na ndeti. Nëse ti në tokë, na në tokë. Nëse ti thu kudo që të shkosh, na do të jemi pas teje. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot për hari i kuft lufta, se nuk kemi shmangë tjetër përveç se me u ballafaçuset me armikun kufar me kundrejt e Buxhelit. Atër të dashurit e mi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i rregullon safat e luftës, e përgatit terrenin dhe i mbështetet Allahut Dhul Xhelal dhe fillon me bëni dua aq të madhe dhe aq të përgjëruara. Aja dua që shdim pejgamberi alaihi salatu selam, të ju lutë zotit vetë, të kërku ndihme në Allahu të barëka u ta'ala, të kërku me gjdo kusht që të fitoj betejen, dhe i thëtë, për cilët me hadith të vërtet, ku thëtë pejgamberi sallallahu alaihi salam, oj madhi zëtë, nëse sëtë humbët kë fidan, subhanallah, fidan, vazhni është një pëmë e cila me një frymë rëzën, a këni poja përma e fidonit që është, a që është e cila nuk kanë rojtë forta, veç pak me ngrepi gjithë dhe aja del. Thotë kë fidan, pse e qunë vetën fidan me 315 vetë? Se kundrejt u shtrisë me kose kanë qenë fidan, shumë i kanë qenë numërikisht pak. Oj modhi zëtë, më ke përëmtu, oj modhi zëtë e te e monë përëmtimin. Më dihëmëm se nëse sëtë nuk më dihëmën mu, nuk ka për të fitu dhe nuk ka mua dhuru emë një ytë në këtë tokë dhe në ditën e kiametit. Atër vlazër të dashur, fillon beteja dhe atë shumë bëhet e vështirë dhe atë shumë bëhet dhe të thëtë e pa mundur a bëtë e mundur mendimin Allahut dhe pas pak me lene Zotët Gjelle Gjelalu hu besimtartë e fitojnë betejen dhe e mundin armikun e përbetuar e Buxhelin dhe aleatet e ti dhe japin një goditje krejt nga dyshullit arabik se tash e tutje do duhej mu matë fart e me ishti problemin e me pas kujdes me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe me muslimant. Vërtet kjo është një betej për të cilin e mburëmi edhe qysh ka fitu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Ramazan betejen kundrejt e Buxhelit. Qashtu Allahu ja ka mundësu Sultan Muratit në vitit 1389 në Ramazan me fitu betejen e ky popull këtu me meqë shqiptar edhe me thonë fjallën la ilaha illallah Muhammedur Resulullah edhe me fulli shqip se pëta fitan të betejen Car Dushani e Kara Gjurgjat e Beogradit kundrejt Sultan Muratit në vitin 1389, në këto venë edhe qitë venë ku jemi na sët, nuk kish me pos erë shqiptarije dhe s'kish me pos e zënë Muhammedije sallallahu aleyhi sallam. Pra ndaj qyshe kanë dimu Allahu, pejgamberin aleyhi sallatu sallam në Ramazan, Allahu e kanë dimu Sultan Muratit në vitin 1389. E Allah Azogjel pastaj në kanë dimu edhe neve se shkëndijat e parat luftës kundrejt Serboslavit kanë fillu pikresht në Ramazan e viteve të 90 tek familje e Sharaj. E Allah Azogjel në gjenet me gjithë dëshmurët në gjenet në bashkoft. Pra ndaj vërtet të ndatat e cilat me dhe umas do duhej se cili prej neve edhe me i përmen për me nëzirë mësime dhe urëci. Për shka kohës nuk kemi mundësime e zxatë ma shumë se koha ka ardhë. Unë e kërkoj për juve që me uafru mes veti, sa të kemi mundësi këtu në gjami dhe me i bo vend për shkak se mu më boj me dije se jashtë ka kalablak, po elhamdulillah që ka kalablak, mendoj që edhe naltë ka vend sa të dëni, mos u falni jashtë për deri sa ka vend naltë katën e dytë, është gjumoja e tretë, kështu dal nga dal jemi duke shku në përfundim të muajt shenjtë, e lusë Allah në zogjela gjerimin me na pranu, namazin me na pranu, me në adhonë mundësi zëti e mbëlsin e imanit me shiju. A i ka mundësi, pra ndaj ati lutemi dhe i përgjerohemi në vazhdimësi. Para se me përfundu vlazëm, ju e dini që në këtë gjamiet e Mitrovicës edhe sot do të organizohet postoqia për të vendosë për aktivitetet dhe angazhimet e muajt shenjtë Ramazan, që pa dyshim atë hynë edhe kërkesa jonë për të zbutë pjesën përfundimtare të borqit që ne një pjesë e madhe këtu që është prezent në gjami e vrejnë këtë komoditet që kemi ne bashkë me gjematin edhe këtë mbuloj që kemi ba edhe këto mundësi që ju të keni hapsirë për të falë namaz, për të përqendru vëmendjen sa ma shumë në namaz, këtë është bo falë
ndihmës juaj që ju na keni ndihmu. Allahu Dhul Gjelal do t'ju ndihmoj. Allahu Dhul Gjelal do t'ju shpëtoj. Kjo xhami nuk shërben vllazni veç për me fal namaz. Kjo xhami shërben edhe për me mësu fejnë e Zotit. Kjo xhami shërben o vllazni edhe të njëjtën ku për mu fal edhe mu pajtu me zveti. Të mërkurën e patëm një ngjarje këtu pas namazit të ravive. Dhe ura një mas nate. Kim nejt me stafin teknik dhe kemi pajtu dy familje dhe kemi parandalu një rëzik që ka mujt mu katran me pas një gjakder dhe te për të rëzikshme. Por Allahu ka derën e ti prej njerëzve ka qu në hajvanat dhe ka qu në mal. Por në krahasim me njeriun edhe gjakun e insanit nuk ka vler as një pasuni tjetër. A o që ashtu aja? Edhe kështu ndodhi të dashurit e mi këtu pajtun edhe pikrisht të ndodhi. Pra ndaj kjo xhami dhe kjo përpjekje juaj edhe ju e një hisetar të këtyne pajtimeve, të këtyne marveshjeve. Se këtu Ramazani është momenti për mu pajtu me Zotin edhe mu pajtuna me zveti. Edhe kështu që i dojë një hisetar edhe dije me qatë 50 cent e me qatë mundësi që ju po kontriboni për me në ndihmu na me ecë, si kur ju mos na kishit ndihmu, ka kishon pas na mundësi me ndërtue, me regullue, me rrite, me zxanue. Si shumë pas mundësi. Mundësi të tona janë mundësi të juja. Kur ju keni mundësi, kemi edhe na. Kur ju nuk keni, atër edhe na nuk kemi mundësi. Pra ndaj pirolla i qofti populli. Zoti ka me beku këtë popull. Kur se hup zoti këtë popull. Se në që 100 vjetë, e ndihman bashkësin islamet, që 100 vjetë, e ndihman hoxalartë, e ndihman interesat e dinit islam, pa asë një përkrari pri asë një pushteti i cili undru derin ditët e sotme, pa asë një përkraje, a pikresht populli dhe gjepi ti cili e ka mbojt gjallë dhe është duke mbojt gjallë bashkësin islame edhe ketë kapacitetin që e ka ata. Pra ndaj bashkësia islame në gjdo moment është duke ecë për para, është duke lullëzu, është duke përparu edhe është duke u konsolidu me kuadra të reja, me njohurit të reja dhe të avancuara në mënyrë që popli jonë të mbushët me iman dhe të bashkuar si kur njëherë me parë me adhuru Zotin dhe mu braktis nga dreqi malkum. Edhe sa do të avendosëm postoqin me lejën e Zotit, atje nuk pritojnë Haxhi Muharremin nashta me Haxhi Halitin me dalë, e ju mos pritoni vlazën bashkë me mu, me ndihmu këtë projekt të cilin vërtet është një mirësi e madhe dhe është një mundësi e madhe edhe të njëjtën ku për të fitu të i madhi Zot. Është Ramazan, vlera e çdo veprë të madhe në Ramazan është shumë më e madhe se sa në çdo ku dhe çdo muaj tjetër. Zoti rujt e ju ndihmoft edhe gjithashtu të martën që kishëm iftarin ju e mirë njës të gjithve që prezentut, por inshallah ma keni bo halal se një pjesë e madhe juve i një këthi pa hunger iftar. Nëse s'ma keni bo halal atër duhet natën e bajramit mja uqit një iftar. A ma keni bo halal a ja? Po? A qaj që i përdo që ju a i me siguri ka hunger iftar. A pajtën edhe jo? Thirna e zonë, në më lavdë Allah. Hajde inshallah me lejnë Allahot. Allah zë gjeli ish përblift. Ja rabbe, që shemi të buhën këtë gjami? Allah na të buhën në hijen e arshit, në ditën kur nuk do të këtë hije tjetër pos hije se ti i.